është një shfaqje e cila është organizuar dhe ka qenë me pjesëmarrje kryesisht të importuar nga Greqia. Personi i cili ka qëndruar në krye të këtyre veprimeve është një personazh shumë i njohur, si për media shqiptare, si për politikën shqiptare, si për agjensitë e zbatimit ligjit në Shqipëri. Të paktën, unë personalisht kam 15 vjet që denoncoj këtë person. Bëhet fjalë për një njeri, jo një qytetar i thjesht, në Republikën e Greqisë, Haralam Karathanos, ose Babi Karathanos, si që thirret gjërësisht, është një personaz shumë i njohur për aktivitetin anti-shqiptar brenda territorit të Republikës Shqipërisë. Unë nuk e di ende, dyshimet janë që mund të jetë futur ilegalisht, mund të ketë përdorur pasaport tjetër, unë nuk e di çfarë identiteti ka ai. Presidenti i Republikës është roja i kushtetutës së Shqipërisë. Po se ka thënë një fjalë, si ka mundësi mor që se thot një fjalë? Bindja e tij është krijuar sot apo jo? Si ka mundësi që presidenti i Republikës Ilir Meta, që nuk lë mal dhe kodër Shqipërisë pa shkuar, që nuk lën ngjarje pa u marr, si ka mundësi që nuk reagon për një shkelje kaq flagrante që ka ndodhur në brendësitë të territorit shqiptar? Ka heshtur shurdh me mec, struc, nuk e fshehur, nuk flet. Kryeministri i Shqipërisë, aq aktiv të ngjarje parë, madje u akuzua se e tekaloi masën me deklaratën që bëri në 28 tetor. Kryeministri i Shqipërisë sot nuk ka reaguar. Askush, unë nuk e di nëse e ka çuar atë mesazhin e famshëm apo jo, po shti ministri i jashtëm, ministri i mbrojtjes, ministri i deleguar i brendshëm, asnjëri prej tyre sot nuk ka folur. Asnjëri. Tjetër, duhet kërkojë me urgjencë mbledhja e parlamentit të Shqipërisë, duhet kishte një rezolut fiks për këtë ngjarje. Nuk mund të fshihemi mas gishtit. Nuk për çfarë fshihemi? Çfarë do ruajmë? Çfarë donim? Çfarë duhet bëjnë me ata? Me pushkë e provuan, e bën me pushkë. Erdhi burri huaj nga Greqia, merr në dorë, bëri luftë. Fati i madh suvran policët tan. Suvran në një qytetar i pafajshëm. Çfarë doni bëjnë? Erdhën sot e demonstruan botërisht se çfarë